I nderuar zoti kryeministër, faleminderit shumë për faktin që u gjendem këtu sot mes jush, mes kolegëve të nderuar, mes ministrave, pra mes qeverisë, mes miqve të mi. Më vjen keq për një gjë, në fakt që nuk kam mësuar ende gjuhën shqipe, pavarësisht edhe shumë viteve që kam kaluar ose që kam shpenzuar. Ndoshta do të jetë një projekt i imi kur të dal në pension. Thank you very much for the document, for the an action plan. Faleminderit shumë për dokumentin dhe në fakt dhe tani që po e shoh duket nga sasia e faqeve që gjenden në të që është në fakt një dokument serioz. Thanks, Melin. Dëshiroj të falenderoj në mënyrë të veçantë ministren Bregu, pasi ajo jo vetëm që ka punuar shumë, po në fakt ka qenë edhe shtysa konstante, kryesore dhe më e fortë për sa i përket kësaj pune që kemi arritur, dhe është në saj të udhëheqjes së saj dhe të vendosmërisë së saj që ne kemi arritur sot që të kemi këto dokument si edhe aprovimin e tij. Po ashtu, zoti kryeministër, unë jam tërsisht dakord me atë që thatë ju përsa i përket gjithë përfshirës, pra faktit që të gjitha forcat politike kanë qënë të përfshira, po ashtu ju keni përfshirë dhe shoqërinë civile në të gjithë tërsinë e saj. Dhe sigurisht këtu gjejmë pra dhe faktin tjetër që është një përgjegjësi specifike për të gjithë që të zbatohen veprimet e këtij plani veprimi. Dhe është po ashtu e vërtet që të gjitha forcat politike, si edhe e gjithë shoqëria, ka qënë dhe duhet të jetë sërish prapa këti dokumenti. Komisioni Europian në veçanti, për po ashtu edhe i gjithë bashkimi Europian, ju përgëzon për këtë frymë konstruktive të bashkëpunimit që ekziston tashmë në Shqipëri ndërmjet të gjitha forcave politike dhe ju inkurajojmë për këtë. Komisioneri Fylle gjithnjë ka theksuar faktin që është tepër e rëndësishme që agenda europiane të jetë agenda kombëtare e Shqipërisë. For everybody, it's not just success of one political side. Dëshiroj të theksoj faktin që suksesi i zbatimit të këtij plani veprimi dhe të agjendës europiane do të jetë në fakt suksesi i të gjithë palëve së bashku, jo i vetëm një palë. And premised, I hope that you will appreciate the fact that I'm not even envisaging the possibility that we are not succeeding together. Dhe zoti kryeministër, besoj që ju e kuptoni që as nuk më shkon mendja që ne nuk do të jemi të suksesshëm të gjithë bashkë. And please be reassured that the European Commission, Commissioner Füle, myself, all the colleagues of DG Enlargement. Në këtë detyrë të themi, ne në fakt jemi partner, sepse ndajmë një objektiv kryesor dhe të rëndësishëm, ai që është sjellja e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, dhe unë jam i sigurt që të gjithë bashkë ne do të mund të arrijmë this action plan.